Agrume, pemë frutore, ullinj dhe drurë dekorativ. Artur Hatia, Mbrostar Ura. Ju fermerë dhe amatorë të frutikulturës, këtu do të gjeni fidana cilësorë të kultivarëve të ndryshëm. Ju do të befasoheni nga bukuria e portokalleve, si dhe limonave e mandarinave që lulëzojnë në të gjitha stinët. Zbukuroni ambientet tuaja dhe do të shijoni jo vetëm bukurinë, por edhe fruta të shijshëm dhe me vlera të larta vitaminoze. Ka sjellë fidan cilësor. Kam marrë dhe vjet, i kam mbjellë. Ejani, kënaqësia juaj do të jetë pa fund, me agrume, pemë frutore të të gjitha llojeve, importuar nga firmat më serioze të Italisë së Jugut. Artur Hatia ju ofron, profesionalizëm, garanci, bukuri. Adresa, Firma Amaro Plus A, Mbrostar Ura, 100 metra nga kthesa e Libofshës në drejtim të rrugës automobilistike për në Lushnje. Telefon 068 20 73 797. Mos kërko më tej. Hapin këtu ndalo. Shko në mure bez. Jetën time ma ndrysho. Firma Murebest, ky emër i madh prezanton sallonin e ri të mobiljeve. Modelet më të reja janë ekspozuar në të gjitha filialet. Fier, Tiranë, Prishtinë. Dizajn, klas, finesë, mobilje vetëm të firmave më prestigjioze italiane. Jo më kot thuhet, do ta ndjesh vehten si në Perëndim, atëherë shko në Murebest. Go west, go west. Këtë e kam të numë. Murebest. E pa si u prishën këta njerëz shumë. High Definition, paketa me një strukturë programore më të plotë se kurrë dhe të gjithë në shqip. 6 kanale HD që sjellin gjithçka që ju kërkoni të shihni. Sport, gjithë kampionatet më të mirë botëror, filma, realizimet më të fundit nga gjigantët e kinematografisë botërore, dokumentarë, prodhime të Discovery Channel dhe National Geographic, të gjitha në shqip. Koncerte, show, këngëtarë dhe grupet më të njohura të huaj dhe për herë të parë edhe videoklipe shqiptare në High Definition. Programet më të reja dhe më të ngrohta erotike, edhe në shqip, që ju bëjnë protagonistë të momenteve plot dinamizëm drithërues. Prodhimet më të mira të Top Channel. Cilësi maksimale video dhe audio. Programe tërësisht të reja dhe në shqip. 6 kanale High Definition ofrojnë më shumë nga ç'mund ta imagjinoni. Digital HD, flet shqip dhe qartë. Firma Fe and Ni, me qendër përballë Policisë Tatimore Fier e me magazinë përballë tregut të rrobave tek ish bonifikimi, tregton me shumicë dhe pakicë pllaka spanjolle të cilësisë së lartë, për shtrim apartamentesh, vilash e banjosh me çmime tepër konkurruese. Disponojmë pllaka për veshje aneksesh e muresh të jashtëm, e xokolaturash. Pajisjet tona hidrosanitare janë nga më të pëlqyerat në treg. Ju faleminderit për bashkëpunimin e deritanishëm. Të interesuarit të kontaktojnë në numrin e celularit 069 20 64 262. Telemarket Apollon, një emër i ri i saposhfaqur në tregun e madh industrial të qytetit të Fierit, menjëherë ka tërhequr vëmendjen e gjerë të konsumatorëve për larminë, origjinalitetin e prodhimeve të vëna në shitje dhe cilësinë dhe estetikën e lartë të tyre. Gjithçka e paraqitur në këtë telemarket përngjason si në pavionet e një ekspozite moderne, duke nxjerrë më në pah vlerën e mallit që të josh që me shikimin e parë. Në këtë minisektor, të interesuarit do të gjejnë kamera profesionale dhe aparate fotografike, ndër më konkurruesit në tregun e sotëm europian. Por, mbrekullitë e këtij marketi zbulohen pak e nga pak, duke kaluar në një mori prodhimesh të tjera, që nga kompjuterat laptop, Magnetofonët, kasetofonët, hard disqet, aparatet për lidhjen e kompjuterave në rrjet, USB e deri tek linqet valorë për kamerat në distancë. Prodhimet artistike janë nga më të bukurat e befasueset, të të gjitha llojeve e madhësive, në përputhje me shijet estetike të konsumatorëve. E veçantë për telemarketin Apollon janë lodrat e ndryshme për fëmijë, kuadro e zbukurime nga më të ndryshmet, për sallone e dhoma pritjesh, abazhurë të modeluar me një bukuri të rrallë. Sektor tepër interesant në telemarket është ai që u drejtohet të gjithë lokaleve dhe të gjitha amvisave të shtëpive, pikërisht ky i kompleksit të enëve të kuzhinës, ku tërheq vëmendjen çdo gjë që ju ofrohet. Adresa, Kati i dytë mbi Foto Studio Rustemi, Fier. Telefon 226 20. Telemarket Apollon. Hidrokanal prodhim montim ulluqesh, me seli në Vlorë, çel aktivitetin në Vlorë dhe në rrethinat e saj në Fier, Lushnje, Mallakastër e kudo ku ofron shërbimet e veta. Ulluqet Hidrokanal montohen me programime të rrepta teknike prej një grupi profesional brenda ditës, duke përdorur materiale të tilla me fortësi të veçantë si alumin, zink e bakër. Teknologjia e prodhimit është më se bashkëkohore përmes një ofiçine ku punojnë mjeshtra, ndërsa makina lëvizëse krijon mundësitë për montime në të gjithë Shqipërinë. Montimi i shkëlqyer, si dhe mbërthimi dhe jetëgjatësia e aluminit dhe materialeve të tjera, të gjitha të prodhimit francez, sigurojnë qëndresë shumë të fortë në kohë dhe ndaj kushteve të klimës. Adresa, Lagjja Kushtrimi, rruga Janaq Kilica numër 7, pallati 500. 50 metër para gjimnazit Halim Xhelo, celular, 068 40 80 393. Për zgjerim të mëtejshëm të biznesit tuaj në shtimin e inventarit, blerje makinerish, investime të reja, kërkoni Pro Business në Pro Credit Bank për shuma deri në 20 milion lek ose 150.000 euro. Afat shlyerje 10 vjet, pa kosto të fshehura. Aprovim i shpejtë e pa burokraci. Pro Credit Bank. Gjithmonë pranë meje. Plur, qendra e parë e turizmit ditor dhe më e madhja e argëtimit familjar në vend. Me një imazh tërheqës dhe me një gamë të pafundme shërbimesh, Blur sjell tek ju relaksin, qetësinë dhe argëtimin e nevojshëm. Qendra argëtuese Blur është një, unike dhe për të gjithë. Me lojërat nga më të shumëllojshmet, elektronike dhe deri tek ato më populloret, argëtimi juaj nuk njeh limit dhe ju përjetoni emocione të paprovuara më parë. Në ambientet e Blur ju do të gjeni parajsën tuaj shpirtërore. Blur feston ndryshe, duke jetuar ëndrrën e duke përjetuar emocione të papërshkrueshme. Çdo ambient i Blur përcjell ngjyrat e festës. Te Blur çdo festë është e veçantë, e bukur, e papërsëritshme. Nëse dëshironi të kaloni një ditë ndryshe, ejani te Blur dhe do të prekni magjinë. Blur, argëtim pa limit. Shkolla jo publike Dituria, një shkollë prestigjioze në të gjithë rrethin e Lushnjes, vazhdon të mbajë hapur dyert e saj për regjistrimin e nxënësve në vitin shkollor 2007-2008. Me një staf mësuesish të kualifikuar dhe me emër në këtë qytet, me ambiente tepër komode dhe me kushte optimale, ngrohja dhe siguria e fëmijëve tuaj është e garantuar, shërbimet jashtë orëve të mësimit në mënyrë të kulturuar. Gjithçka në bazë të standardeve të kërkuara nga Ministria e Arsimit. Në shkollën jo publike Dituria, fëmijët tuaj do të hedhin hapa të sigurt drejt të ardhmes. Dituria, djepi i dijes në qytetin e Lushnjës. Beauty Line, qendra e produkteve për parukeri dhe estetikë, tashmë hap filial edhe në Fier. Aty do të gjeni gjithë produktet profesionale që nevojiten për parukeri, arredim të parukerive dhe çdo gjë tjetër për sa i përket estetikës dhe kozmetikës. Ndërkohë Beauty Line filiali Fier kërkon të punësojë edhe një shitëse parukere që të jetë me përvojë profesionale. I've been looking too hard, I've been waiting too long. Sometimes I don't know what I will find. I only know it's a matter of time. Adresa: Rruga Jakov Xoxa, celular 068 30 47 954. Feels so right, so wrong. kërkojnë maksimumin dhe për ta patur atë, mjafton të bëhesh pjesë e ofertës më të re të Albtelecom. Zgjidhni planin tarifor pa limit dhe flisni pafundësisht me të gjithë numrat Albtelecom në të gjithë Shqipërinë, duke paguar vetëm 500 lekë në muaj. Albtelecom, lidhja më e fortë mes nesh. Prenotoni pushime me Alp Tours D. Sa herë na ka ndodhur që vizitën tek dentisti ta lëmë për momentin e fundit, sepse dentisti na duket si një përbindësh. Por tani jo më. Për herë të parë në Shqipëri, Klinika Dentare Vrioni sjell teknikën e sedacionit, ose e thënë ndryshe, e gazit gazmor. Ju nuk do të ndjeni më dhimbje, as frikë. Madje nuk do të mbani mend fare që ishit tek dentisti. Klinika Dentare Vrioni, aty ku mbaron frika dhe fillon shëndeti.